Rikthehemi dhe riftheksojmë miq të dashur, parat janë të sigurta për klientët e Credins, por ndërkohë duhet të kuptojmë në fakt kjo tentativë presioni nga hakerat iranian, të cilët për Krishtlindje pas kanë qenë shumë pushim, do të mirëpresim ata që janë heronjt e kohëve moderne, hakerat shqiptar ose siç quhen ndryshe ekspertët e IT-s. Genti Progni është një nga më të famshët, madje në një nga këto mediat e pash ishte cituar si njeriu vitit. Genti, do duhet të paktën të kishe neutralizu me kapje mundje nja dy iranian që të shpallesh njëri u vitit, deri tani se ke bërë, kështu që prit për vitin tjetër. Ndërkohë është edhe Eugen Musta, ekspert ekonomie. Mirëmëngjes të dyve, mirëserdhët. Mirëmëngjes, mirëserdhët. Mirëmëngjes, faleminderit për ftesën. Le ta fillojmë me aspektin e parë që do duhet të theksonim. A ishte kjo një përpjekje për të prekur paratë e shqiptarëve? Ja dolën, s'ja dolën? A ishte banka ajo që rezistoi, IT-të e bankës, apo ishte thjesht një përpjekje për aplikacionin e komunikimit? Të flasun, po, me qenëse... IT-në po pyesim. Shiko, mirëmëngjes njëherë, faleminderit për ftesën dhe gëzuar festat. Gjithashtu. Unë realisht i kërkova dhe medias që ta ishte emrin tim, ta i njeriu i vitit, se nuk, realisht nuk kemi bërë asgjë, nuk kemi pse të jemi aty. Do kisha dashur shumë që krijoj një task force dhe jepnim kontribut real, sepse deri tani jemi bërë si Delia e Zez që dalim e flasim e havim panik, deri para pak ditësh që na kërcenun edhe me burg institucioni akseskut për informacione që japim. Du të kuptojmë diçka që fsheja e krimit dënohet me ligjë. Okay. Kështu që aksesku që fshek krimin ndodhur dhe nuk raporton për incidentet kibernetike si që detyron ligji, a i ka bërë krim, dhe realisht unë po bashkoj edhe shumë ekspertë të tjerë që nuk e kanë guximin tim të flasin, po i bashkojmë që të marrë fund kjo ideja që do i lëmë gjërat në heshtje, të harrohen edhe s'ka ndodhur asgjë, ndërkohë që gjithë informacionet tona kanë dalë sheshit. Edhe unë jam klienti asaj banke, nuk do doja kur që banka ta akëroj, nuk do doja kur që të dhënat e njerëzve që kanë llogari në atë bank të dilin online, por nuk mund të bëjmë budallajin, nuk mund të bëjmë njeriu që smer vesh edhe mos të flasim, sepse po shohim me sytë tanë që një bank që është lidhur, e vetmja bank që është lidhur me Albanian, me një sistem që quhet Government Payment Gateway, akërohet. Pse mos të më shkojë më mendja që virusi ka qenë aty te Albania akoma? Sistemi nga pra ti, që nuk më fal Genti, ti ndjen që nuk është çështje një banke private, por është pikërisht nga, po flasim për virusin e origjinës, për pacientin zero që është i Albania? Po. Pse nuk, pse duhet unë në gjithë të terë informativ dhe në gjithë këtë terë teknik, pse s'duhet ta mendoj unë këtë gjë, që e vetmja bankë që është me këtë sistem, Government Payment Gateway, është hakeruar. Pse duhet unë t'i besoj më akseskut, kur dolën patronazhistët, nuk kishtë asë një reagim. Kur u vodhë, u thyje, ndjes, kur hakerua akshi, nuk kishtë asë një reagim. Tani ka ardhur një drejtus i ri, Igli Tafa, i cilë nga kërcenon dhe me burë pëse flasim. Pse duhet i besoj në këtyre njerëzve që unë kam raportuar vetë, kam qenë i pari që kam bërë status Facebook që kemi sulm të bankave, kam raportuar tek aksesku të sulm dhe kam marrë një përgjigje të presim të zyrat në orë 9. Pse duhet të shkoj unë të zyrat dhe të takoj këdo, kur mund të japi shumë mirë një konferencë për shtyp, apo të më kthej një përgjigje një mail dhe të më informoj si qytetar dhe si klient i kësaj banke, të më informoj se çfarë ka ndodhur. Megjithatë, kjo metodë në diskutimin e kaluar, ta quajmë kështu, kemi folur dhe jeni shprehur dhe keni thënë se nuk do të përbënte ndonjë problem nëse bankat me nisjen e vitit të ardhshëm do të hynin në platformën e Albania. Vazhdon të mos përbëj një problem edhe pas kësaj që ka ndodhur? Jo, unë që ditën e parë kam thënë që bën problem. Në mos ju kolegu juaj. E kam thënë në këtë studio fakt, kështu që mund ta konfirmoj. Unë kam thënë, unë i vazhdoj aty diskutimi realisht edhe asaj ideje që bankat nuk duhet pranojnë të bashkohen me Albanian.
duhet pranohen të bashkohen me sistemet e Akshit, sepse Akshi dhe drejtuesja e saj Milina Kaçanej është vërtetuar që është institucion që vjedh fondet tona dhe nuk bën asnjë punë. Tani nuk është faj i ne ekspertëve që kuptojmë edhe logjikojmë, që themi që aty s'janë bërë punët si duhet, s'është bërë sistemi si duhet, por është faj i tyre dhe duhet mbajnë përgjegjësi. Pse duhet IT-të e bankës, po t'ja për shembull një informacion. Pse duhet IT-të e bankës apo drejtuesi i IT-së bankës të kërkoj në mënyrë private cyber security në Shqipëri, dy ditë para se të dalë lajmi nga banka që banka është hakeruar. Pra, nuk jau kemi ne fajin që flasim edhe të tregojmë vërtetën. Nuk duhet ketë askush frikë nga vërteta, nuk duhet ketë askush frikë nga ekspertët. Unë tje dola dhe një intervjist në një televizion tjetër, isha shumë i ashpër realist, sepse e sho që frika e këtyre drejtuesve është shtuar, reagimi po shtohet, unë realisht kam një feedback kolosal në LinkedIn, aty ku mblidhemi ne ekspertët e fushës, ku jemi më të qëndërzuar, dhe e shof që do ketë reagim, realisht do ketë reagim, por të thash, na dhëm që të dhëna tona kanë dalë, edhe shumë vështirë që ta kalojmë në qetësi këtë gjë, ne ekspertët, sepse na dhëm kjo gjë dhe e kuptojmë sa e rëndë është kjo gjë. Një qartë. Ndërko, Eugen, të lutëm, flasim pak për impaktin ekonomik që ka pasur situata e hakerave, jo vetëm në përmjet rastit të bankës, po në gjithë infrastrukturën kibernetike shqiptare. A ka një ndërgjegjësim se kjo gjë ka një kosto? A ka një njësi të matshme, vlere, ajo që ka ndodhur dhe po ndodh? Atëherë, le ta fillojmë pak a shumë edhe aty ku problemi do thëmë po amplifikohet. Pra, siguria e sisteme financiare. Po da shohim është një problem global, pra, në vërtet ne jemi, me sa duket, hakeruar, pra, por një deklarat të vitit 2020, guvernatori i Bankës Qendrore Evropiane, valë amerikane, Federal Reserve, ka deklaruar që ose frika më e madhe e sistemit financiar, rreziku më i madh sistemit financiar është pikërisht sulmet kibernetike. Pra ashtu se çdo gjë tjetër, si për shembull kredite e këtij apo problemet e tjera ekonomike, banka tash nuk ka leje të aktueshme për të prodhuar. Do të thojë që për sa i përket sulmit kibernetik është një sektor ku akoma kemi sistemi të panjohur dhe problematik. Thon kjo, herën e kaluar që folëm për këtë problem bashkë, kishim një informacion që vetëm ekziston një database në një disk diku pra dhe ndihej shumë si një data leak më shumë, si dikush që ka kopjuar një disk. Ndërkohë që sot kemi informacion pak më të mirë që tregon realisht për një sulm edhe një vjedhje të presupozuar të dhëna, po nga mënyra se si kjo situatë po si themi po paraqitet, ha pas hapi gjatë më shumë në një nga ato situatat e shantazhit që hakerat pra i bën bankës të paguar një shumë në këmbim të mos nxjerrjes së dhënave. Duke qenë se mbas kushtimit duket edhe dora e grupit iranian të hak që është e kështi state sponsored hacker në të zhja sponsorizohen nga shtë. Atëherë kjo duket pak më e lidhur edhe këto politikisht. Por, doja të shtoja, për sa i përket darë për këto skenar, po? Jem panik. Arsye se paniku bankar, siç e dim, mundet që të shkatërroj sistemin që shëndon. Nëse ne i tremb sistemin që kursimet e të gjithë dhe vërshojmë në përpara çdo bankë, sistemi do të bindë. Aty është risku sistemi. Po, një panik zinxhiri i cili në fakt jep efektin e kundërt, nuk i mbron klientët e bankës, po i dëmton vetë klientët. Por ndërkohë, fati i mirë ishte që banka s'kishte shqetësime financiare. Nga ana tjetër, Genti, ky është pashmangshmërisht dështimi më i madh dhe më publik që kemi parë nga ana e qeverisë. Thanë fillimisht që
zmbrapsëm iranianët, hakerat, pastaj na treguan pralla se si, jo vetëm i zmbrapsën fillimisht, po edhe i gjëmuan në rrugicat e Teheranit me sopata në dorë, virtuale, kibernetike, gjitha këto, dhe më pas ndërkohë marrim vesh që ndërkohë që mendonim se ushtarët tan virtual ishin duke vrar hakera gjithmonë në thonjza në rrugica iraniane, ata vazhdonin këtu bënin kërdin me çdo të dhënë të mundshme që ishte në treg për të marrë nga ata. Në këto momente, përveç një mea culpa dhe përveç një momenti sinceriteti që do na duhet nga ana e qeverisë për të kuptuar se çfarë ka ndodhur vërtet në këto dy vitet e fundit, a jemi ende në një rrezik të ri dhe të freskët nga ana e Albania dhe çdo sistemi kibernetik mbi të cilin Shqipëria digjitale e qeverisë sonë aktuale po propagandohet dhe po mbahet? Shko, realisht situata deri tani është bërë sikur kemi pasur thjesht një godulisje. Edhe asgjë më shumë, por situata është shumë herë më e keqe. Ku bazohesh për këtë përfundim? Shko, dua të riseksoj edhe një herë për të disatën herë në intervistat e mia që kemi dy video. Po. Video e parë që është postuar nga Homeland Justice në Telegram, që është një remote desktop i të gjithë akseseve të serverve total që ka shteti shqiptar. Dhe kur them total, kanë qenë të gjithë serverat e Adisës, kadastrës, gjykatave, prokurorisë, bankës qendrore, që nuk e dim realisht çka ka aty si informacion, por ka qenë akses i tyre. Dhe kemi video në djeshën që për fatë keqë është edhe një biznes privat, banka, që kam pasur akses në sistemin kërësor. Kjo të regon që ata kam pasur akses të plot dhe kopim edhe shirje të plot për çdo lloj informacioni që ka qenë. Kjo metoda tani që është një sistem periferik, se shmar asgjë, kjo është fiks PR-i dhe metoda Mirlinda Karçana e Akshit, që nuk ka ndodhur asgjë, nuk është hakeruar asgjë, por në fund dalin të gjitha publikisht. Sheshit. Tani nuk e di ç'është kjo metodë që s'jam prekur parat, shqyqyr që s'jam prekur parat, edhe unë jam klient i asaj banke, shqyqyr që s'jam prekur parat, nuk dua masnet për hapin panik, por a duhet të mbaj dikush përgjegjësi që të dhënat tona kanë dalë? Sepse Facebook, vetëm për adresa e-maili dhe emër mbi emër, është dënuar me 5 miliard dollar gjok. Po. Cambridge Analytica. Pikërisht. Këtu nuk duhet të mbaj askush përgjegjësi për këtë. Ja, të ndalemi pak këtu, të ndalemi pak këtu, Genti. Përpos faktit që ka ngrirë marrëdhënie diplomatike me Iranin, qeveria jonë, çfarë ka bërë tjetër në këtë drejtje? Shiko, në këtë drejtim jam bërë dhe me informacionet që ju disponohet dhe çfarë duhet të bëj që mos të vazhdim të kemi të njëjtat problematika në vazhdim. Jam bërë disa tender atjerë për të vjedhur ca para atjera. Okay. Edhe asi gjë tjetër. Prisë, ka dhe një kërkes për rritje rogash. Po, ka një kërkes për rritje rogash, ndërkohë që të gjithë kompanit që kanë bërë sistemet e Akshit, na rezultojnë që kanë bërë dhe sisteme në bankat private. Pra është një sistem i mbyllur të disa njerëz klientelist me interesa personale që rrotullojnë të gjithë parat tona dhe besoni që Akshi është një incinerator i dytë, po të hyet thellë. Rrotullojnë gjithë të para. Një sekond, se kjo është deklarat. Akshi ka për masat e incineratorëve si skandal? Po. Nëse hyet thellë, nëse shihen se sa keq edhe sa vjedhje janë bërë me fondet e dhëna nga Akshi, realisht është një incinerator i gjithë. Dhe shohim që s'ka askush, nuk mban askush përgjegjësi. Nëse mua nëse do më thyë një faqe klienti, më minimumi që do bëja do ishte t'i kërkoja ndjesë dhe të hiqesha dhe ta hiqesha si klient. Këtu kemi drejtues që kanë nuk bëjnë asnjë mea culpa, asnjë përgjegjësi. Kemi një drejtues të ri që vjen edhe futet sistem. Kemi drejtuesin e Akseskut, i cili është profesor që jep mësim dhe mëson njerëzit për cyber security. Ka pas zënë, domethënë, mësim.
Ka qenë trajnues, ka qenë trajnues i bankës që është hakeruar për cyber security më përpara. Dhe ndërkohë vjen në institucion dhe mëson bankën pasi është hakeruar se si të fshehej krimi, si të fshehej problemi. Pra kemi disa drejtues që rrotullohen në të njëjtin vend, në të njëjtat sisteme dhe nuk mbajnë asnjëherë përgjegjësi dhe pastaj kërcënojnë ekspertët, pse themi të vërtetën, kërcënojnë me burg. Tani unë nuk e di a jemi kthyer në komunizëm që po të flasësh edhe thua të vërtetën do futesh në burg, por realisht ky postimi i fundit i Accesut ka qenë një ndër skandalet e radhës se si këta duan që të fshehin çdo gjë sepse me idenë që përhapet panik. Panik po përhapin ata me fshehjen e informacionit. Çta kësirat kam unë si ekspert IT të marr qindra telefonata, duhet të tërheqësh lekët nga banka apo jo? Kur shumë mirë mund të japësh ti informacion si bank apo si Access, e ke për detyrim dhe ti qetësosh ta njerëz. Pse duhet i përgjigjem unë? Tu unë them që këtu është e gjithë problemi realisht edhe mendoj që virusi është akoma mes nesh, edhe nëse nuk bëhet një task force që të thrasë të gjithë ISP-t, shpërndarësit e internetit në gjuhën popullore dhe të bëjnë një check over total të gjithë rrjetit të internetit në Shqipëri, unë besoj që do kemi probleme të tjera. Në qartë. Ndërkohë, Eugen, se më ngacmoj pa kuriozitetin Genti me krahasimin me incineratorëve dhe Akshit. A e kemi një ide, ajo që po shohim është një qarkullim parashi të çmendur. Sa mund të mbajë një sistem ekonomik një vendi si Shqipëria me këto qindra miliona euro që fluturojnë nga të gjitha anët dhe vetëm në arkën e shtetit nuk shkojnë, vetëm në ekonomi legale nuk përfshihen. A e kemi një ide në këtë pseudo model ekonomik që kemi si shkon historia? Pa folur këtu për fluturën e real estate-it që duket se po bëhet gati për të plasur edhe pak. Atëherë për sa i përket fillim këtyre asociacioneve me inceneratorët e tjerë, do doja të bëhesha pjesë e diskutimit për një arsye të thjeshtë, do të thënë se mua më intereson vetëm pjesa e sektorit financiar për cilin po diskutojmë dhe vulnerabilitetet e tij. Dhe në këtë lloj aspekti, si thash, është një fenomen që njihet, por që na dëshmon një gjë më, që ne nuk kemi kapacitetet e duhur, pra që kemi një talent gap të madh, i cili duhet të furnizohet shumë shpejt. Pra, kjo është një tërheqje vëmendje edhe nga akademia që të prodhojë gjithmonë më shumë ekspertë. Po ndërkohë edhe këto institucione duhet të tërheqin gjithmonë më shumë konkurrencë ndërkombëtare ai përket këtyre problematikave. Ashtu të thëmë kjo për të përgjithë, fluxet e mëdhaja të paratës, normalisht në qëtë se nuk janë të gjeneruar drejt për drejt në potenciali ekonomik që ka kjo ka vendi jonë, kryojnë dashje pa dashje një të temi deformim të stimulit ekonomik që kanë individet. Që do thotë që ose dikush motivohet që të bëj biznes, të marrë një supermarket, të konkurrohet nga paratës të cilat nuk kanë burime të sigurta dhe janë të gatshme të bëjnë konkurrencë të pa drejtë, atë e kjo patjetër që është pa dëshirueshme për ekonominë. Ndërsa sistemi financiar nga ana e tij ka kapacitetet e duhura për ta përputhur çdo gjë sasi e parashme që mund të ofrohet, por nuk besoj se po ka qenë me sistemi financiar në këto flukse të mëdha parash, por me pranë të cilash jashtë sistemit financiar, të cilat siç e kemi vënë re, është duke zhvlerësuar euron, duke kemi vlerësuar lekë shqiptar në mënyrë fiktive, gjë që pastaj dëmton ekonomitë të tjera. Ndërkohë, Genti, pa ta përshtypje, ndjeu nevojën për një replik? Po thoja që si jam dakord realisht që nuk ka talent, sepse talenti jonë po shkon në Gjermani, po shkon në Amerikë, po punon atje, sepse këtu sistemi është i tillë që nuk t'jep asnjë mundësi. Nga një anë kemi Edona Bilalin që jep grante për kompani që lidhe me të në interesa. Me sekretarën e vetë, leta themi, kështu, me njerëzit e vetë, me rrethin e vetë. Me njerëzit e vetë, me vlezit e kryetarëve të bashkisë, etj.
Dhe nga ana tjetër kemi kompanitë që marrin miliona euro të akshi për sistemet të ndërtuara nga vetë akshi, nga punojësit e akshi që paguhen po prapë me rrogat tona, dhe këto para ndahen me interesa tjera. Tani më thoni ju, si mund të rri një IT apo një sipërmarrës në fushën e IT-s, web developer, webmaster, programues, kur ka një treg të tillë të padrejtë, ku nga një anë falen para Gendi, për kompanitë që janë. Jam dakord për sektorin shtetëror, por privati normalisht duhet ta tërheqë talentin nëse e sheh që ka nevojë për të marrë. Pra unë jam duke folur pra si për terapizuar. Shikoj, po jo? Beso mu nuk ka si ja ta shpjegoj. Sepse janë 10 persona që lëvizin të gjitha konferencat dhe marketingun e ICTS-s në Shqipëri. Dhe këta 10 persona thrasin të vetët për t'i dhënë çmime, të vetët për t'i promovuar, të vetët për t'i marketuar. Dhe është e pa mundur të konkurosh, unë kam 20 vite në këtë sektor, është e pa mundur t'i konkurosh këta, sa do jashtë jesh, nëse nuk bësh pjesë e këti sistemit lëpirje, apo këti sistemi interesash për të ndarë të gjithë fitimet e tua me ta, është e pa mundur. Realisht edhe unë po e mendoj t'ike, sepse e shofë që është e pa mundur të konkurojnë në këtë sistem të pa drejtë. Dhe e vetëmja mundësi që më jepët, është ose të bëhem pjesë e sistemit, pra të bëhem hajdut me zorë, ose të ike. Po mendoni t'ik një asë vëndit, po thone? Po realisht, këtë vit sidomos është një nga parësit në listën, është e para në listën e dëshirë. Unë atëherë do të bëja dëshirë kjo histori. Eugen, ekonomistat sikur s'po na ikin shumë fatmirësisht. Jo, ne jemi komod. Lumsi ju. Unë do doja ta thosha që realisht atëherë të shohim një pozitivitet të këtyre sulmeve, që do të thotë tregu të shkundet të ndërgjegjësohet, që realisht bëj një seleksionim më të mirë të ekspertëve, nëse i kemi atëherë të rekrutojë. Po pse ti rekrutoj? Ja, këtu ndoshta bashkohem me Gentin. Skandali ka ndodhur, ka 2 vjet që ka ndodhur dhe nuk po flitet për asnjë prerje koke, po flitet për rritje rrogash. Tash çfarë shkundi është? Po nuk na kanë bërë një telefonat që na takojnë. Një vend i çuditshëm mbetemi, por megjithatë ende në këmbë llogaritë shqiptarëve. Ky është lajmi i mirë, ndërsa rrjetet sociale të bankave dhe të shtetit kanë ikur me kohë. Ju faleminderit për kohën. Ju falenderojmë. Faleminderit. Përshëndesim miqtan, do kalojmë një shkëputje të vogël publicitare. Përshëndetemi edhe me Olën. Ju përshëndes edhe unë, duke i uruar edhe një ditë dhe javë sa më të mbarë të gjithë teleshikuesve. Pas pak.